pasë të momentit të momentit arestimit të Ilir Metës, në hyrje të Tiranës, një arestim fakt që mënyra si si u bë shkaktoj edhe kjo shumë shum polemika. I, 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 i dashër e vi, nuk është nuk arestim, aji është rëmbim, është rëmbim terrorist. Jo, pati shumë, për këtë, për mënyrën se si u bëk, jo, pati në fakt shumë, shumë kundështime, ju, ju me edhe, afton, edhe mes atyre që e mendojnë ndryshe gjithë linjen politike të opozitës dhe të qërisë. Jo, me afton, Ju me afton të shikni reagimet në rridhët sociale dhe reagimet në popull, për të kuptuar që kjo mënyrë terroriste është refuzuese nga gjdo shqiptar indershëm dhe patriot. A, dërko, Zodi Blushi, a... Ju ishë sot protestën e 31 sa ka shkuar për para bashkisë të tiranës. Në atë rast, ju keni një pikpamje krejt tjetër. Pra, në atë rast, pozicioni ju ajo është që Ka provat një aftueshme, ka indicjet qarta, ka një skem të qartë se si gjërat kanë ndodhur në lidhje me incineratorin dhe aty Spak nuk po vepron në nivellet e larta që, që kërkohen. Kjo është fakt çështja e incineratorit, e incineratorëve duhet të thonë pavarësish se pavarësisht se Spak e ka ndar atë në tre çështje të ndryshme, është një nga çështjet e para të mdhaja që ndau opinionin publik dhe që kryoj një kritik masive ose një skepticizm në lidhje me, me punën e, e spakut. U dukë si një qështje që ishte ashe qartë për të gjithë sa duhet vepruar shumë më shpet dhe pastaj hapat me cilat të shvazhduar duke që kanë lënë shumë njerës perpleks në lidhje me mjërën se si po, po hetohet aty. Si e shikon ju këtë qështje nga në tjetër? Sepse, më do rikëtyrë dhe një e në fjithim të, të bisetës tonë, spaku nuk po shërben gjë tjetër, pa kjo organizatë kriminale dhe terroriste, nuk po shërben për asgjë tjetër, vese si një mburoj për të garantuar një imunitet të pastër politik Edi Ramës dhe pa diskutim dhe Erion Velis, që janë dy nga autorët apo dy nga kokat e grupit të strukturuar kriminal të aferës e incenatorve. Këtë po shpegojë dhe pak më, më lartë drejtësia e autorit po mbështeten mbi fakte, mbi prova, mbi vendimarrje. Nuk ka asnjë firmë të ilirmetës Metës në asnjë nga çështjet për cilat ai akuzohet politikisht. Asnjë firmë nuk do të jetë. Hmm. Ndërkohë, për Erion Velin më afton të kujtoj vetëm firmën e hedhur në vendimin për shmangjen e Këshillit Bashkiak të Tiranës që i hapi u udhëm, incernatorit, fantazm, pronari faktik, i së cilit a është që a të mere i pandeur dhe sot të ishtë të pak të 4 vite në burg. Dhe të ishtë dhe ndaluar dhe burgosur të pak të 4 vite më parë. Por shfar proba tjera do së kur partia e liris ja ka qëmtuar si orizit, dosjen për këta aferë të të mërshme korruptitët e dëgjuat besoj dhe mbani mend deklaratën e ish krau të djathtë të Edi Ramës për ekonominë Arben Ahmetaj. Askush tjetër nuk ka patur fuqin politike për të vënë jetë këtë aferë, a i është vetëm Edi Rama, sepse është Edi Rama që ka firmosur të pak të në 7-10 vendime, pa pyëtër asin lojë ministrije, pa marë asin konsulta, asin që tjetë, për këtë aferë të të mërshme korruptive. A nuk janë të mjaftu këto firma? që këta kriminen dhe bandit sot i ishin pasekurave, por jo, kretë e kundur të ndodhë. Dalohet Sali Berisha, dalohet Ilir Meta, pse? Sepse Edi është i pa fuqishëm për të fituar zjedje të aforta elektorale dhe këzjet mënyra terroriste dhe banditeske duke kaluar çdo vit të kuqe e përsëris dhe areston rëmbe mm -hmm. liderët kryesorë të opozitës uhum. në këto kushte dhe vetmja alternativë koha e fjalëve ka mbaruar e kanë thënë prej kohësh e përsërita dhe në protestën e sotme para bashkisë është koha e aksionit sepse rregullat e lojës janë prishur ne nuk jemi një vend demokratik dhe kështë do që përpiqe të bëj gjdo lojë opozite Euro-Atlantike, e ka shumë nga bip. Nuk kemi asë në Norvegji, asë në Danimark, nuk kemi asë në Kosovë, nuk kemi asë në Maltëzi. Këtu jemi një vënd ku mafia ka shtetin e vetë, ku mafia ka të gjitha institucionet e pavarur, ku mafia të animë, ka edhe drecin e kapur jo përfyti, për fytyrë, po i kam lëshërmin në fytyrë. Sepse kemi të bërë me një organizat totalisht kriminale dhe terroriste, që nuk gon gjë tjetër, por në vend të ndaloj autorët dhe përfituesit kryesor të korrupsionit, do pikërisht të kundërtu. Burgoz denoncuesit më të fortë. Madje unë duat të ndalem edhe në një rast që është flagrant. Po, shkurët edhe e, e mbyllim, sepse jemi në limit. Po. Si me rastin e Zotit Berisha, gjithë që planë duhet atin që a i të politikisht, vetëm për firme që Edi Rama ka hedhur për tjetë dhësimin e terenit të sportit të klubit sportiv partizani. Ndërkohë dhe Zotit Meta,